Në fundit, vëzhguesit nga zyra për institucione demokratike dhe të drejtat e njeriut, OSBE ODIHR, mbajnë një konferencë për shtyp, do ta ndjekim. Do të trajtojmë çështjen e zgjedhjeve të cilat ashtu sikurse e dini do të zhvillohen në 25 prill, do të jemi një skuadër ekspertësh ndërkombëtar. Do të merremi me të gjitha problematikat e këtyre zgjedhjeve, së bashku me ekspertët e skuadrës. Shpresojmë të dalim edhe nga Tirana dhe të shohim se çfarë do të ndodhë në të gjithë Shqipërinë, pavarësisht se kushtet e koronavirusit nuk na lejojnë shumë të veprojmë ashtu sikurse do të donim. Pra, ky është prezantimi ynë dhe për çfarë arsye jemi vendosur këtu. Jemi këtu me ftesë të autoriteteve shqiptare dhe këtë do doja ta theksoja dhe duam ta shfrytëzojmë si mundësi. Pra, jemi të ftuar, pra dua ta theksoj që jemi të ftuar nga Shqipëria. Të gjitha OSBE-ja është e përkushtuar ndaj këtyre zgjedhjeve dhe shpreson për zgjedhje të drejta dhe të lira, transparente. Dhe OSBE duhet të lejohet të vëzhgojë këto zgjedhje. Edhe Shqipëria pra është pjesë e OSBE-s. Pra çfarë do të bëjmë ne? Ne jemi këtu për të vlerësuar se si do të shkojnë këto zgjedhje. Do të shohim se sa këto zgjedhje do të jenë në përputhje me standardet ndërkombëtare. Ka pasur reforma. Do të kemi shumë gjëra për të parë, gjëra të reja për të parë, por edhe për votuesit do të ketë sfida të reja. Do të shohim shumë aspekte dhe se sa do të shohim dhe se sa do të jenë në gjendje votuesit të bashkëpunojnë me këtë proces. Të gjitha standardet që do të aplikohen në Shqipëri aplikohen edhe në vendet e tjera ndërkombëtare. Janë të njëjtat rregulla, të njëjtat standarde. Si një skuadër ndërkombëtare jemi të pa-anshëm dhe këtë dua ta theksoj, në mënyrë strikte jemi të pa-anshëm. 13 international observers here. To give you a flavor of how truly international the team is, we have representatives from Poland, përfaqësues nga Polonia, Britania, Italia, Gjermania, Estonia, Rusia, Slovakia, Bosnia-Hercegovina, Armenia dhe Tajikistani. Even more international when we're joined by the long-term observers. So, we're here a long time before the election. Jemi këtu shumë kohë para zgjedhjeve. Kemi vëzhguar situatën. But actually election observation is much more than that. Por patjetër që vëzhgimi i zgjedhjeve është edhe më i gjerë. The campaign conditions, the campaign environment, do shohim se si zhvillohet fushata, por edhe shumë elemente të tjerë. Do të kemi edhe vëzhgues nga media. Ditën e zgjedhjeve do të jemi mjaft të kujdesshëm, do të shohim gjithçka me vëmendje.
It's also important to stress that we are here as observers. Jemi këtu si vëzhgues, nuk jemi këtu për të ndërhyrë në zgjedhje, thjesht jemi si vëzhgues. Për të dhënë mendimin ton, nuk jemi të interesuar për rezultatin politik, se si do të dalë rezultati, jemi thjesht të interesuar se si do të shkojë procesi, a do të jetë transparent, a do të jetë në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe cilësinë e zgjedhjeve që zhvillohen edhe në vendet e tjera ndërkombëtare, në mënyrë që ta bëjmë punën tonë ashtu siç duhet. Do të flasim me shumë njerëz këtu në Tiranë. Jemi takuar me ekspertë të ndryshëm, do takohemi edhe me partitë politike, përfaqësues, kandidat, përfaqësues nga shoqëria civile, në mënyrë që të kemi pra diçka gjithë përfshirëse. Ajo çfarë do të përpiqemi të tregojmë për punën tonë këtu, në fakt do të shkruajmë tre raporte sa i përket zgjedhjeve, ndërkohë njëri prej tyre do të jetë për kohën që ne jemi këtu, por një raport do ta publikojmë edhe pasi të shkojmë në vendet tona. Shumë e rëndësishme është ajo çfarë do të themi një ditë pas zgjedhjeve, konkluzionet tona sa i përket procesit zgjedhor që do të zhvillohet në Shqipëri. Do të tregojmë gjithçka me detaje se çfarë kemi parë gjatë këtyre zgjedhjeve, se çfarë do të shohim për të gjitha zhvillimet. Do të qëndrojmë në vend deri në 17 maj, në mënyrë që të mbikëqyrim gjithçka lidhur me këto zgjedhje. System of allocating the votes to particular candidates, so the counting and tabulation might take a little longer than has. Pra ka disa procedura gjatë zgjedhjeve të cilat do të ta kërkojnë më shumë kohë, ndaj dhe kjo është arsyeja pse qëndrimi ynë do të vijojë deri në maj para se të kthehemi në vendet tona, duke marrë parasysh edhe sfidat e reja që mund të kemi. Por sigurisht që do të ketë edhe një raport përfundimtar ku përveç konkluzioneve do të ketë edhe rekomandimet tona. Of course, always lies with the national authorities. So that's a very brief summing up. Kjo ishte një përmbledhje, pse ndodhemi këtu, çfarë do të bëjmë. The best thing is if I hand over back to Katja in Warsaw, and she can help facilitate asking the questions. We have simultaneous interpretation, so questions in both Albanian and English are welcome. Back to you, Katja. Thank you very much indeed. As the ambassador just said, we have simultaneous translation in both directions, so you're welcome to put your questions in. Faleminderit, mund t'i bëni pyetjet ose në shqip ose në anglisht, pasi do të mundësohet përkthimi simultan. Ju lutem ngrini duart, kush dëshiron të bëjë një pyetje. Is to ask your question. So if we start with ABC. Le të fillojmë me Please go ahead. ABC-n. Ju lutem mund të vijoni. Përshëndetje, dëgjoha? Unë jam Esena Konomi nga ABC Televizion. Dëshiroj të ngrej dy pyetje për misionin, nëse ju keni një konkluzion ose keni një përshtypje për momentin. Së pari mbi klimën e përgjithshme që mbizotëron fushatën paraelektorale, pasi kemi parë disa incidente edhe fizike mes palëve, sidomos në Elbasan. Dhe pyetja e dytë që unë kam për misionin lidhet me faktin se për herë të parë do të votojmë në një mënyrë të re, pra përveç votës për partinë, do të votojmë edhe për kandidatin. Sot jemi 36 ditë larg votimit dhe shqiptarët ende nuk e dinë për mbajtjen e fletës së votimit. Keni ju një apel, një shqetësim për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në këtë aspekt, pasi duhet bërë edhe një edukim publik për këtë çështje. Ju faleminderit.
Thank you for your question. Of course, everybody is always Faleminderit për pyetjen tuaj. Besoj se të gjithë janë të interesuar për të dëgjuar, janë të interesuar për gjithçka para se të fillojë procesi zgjedhor. So we are very, very careful not to come with any preconceived ideas. Jemi shumë të kujdesshëm për idetë që do të japim. On the campaign, on the political situation, are not sort of out of our radar, but we want to really take information that we can gather first hand. Ne duam që të marrim çdo informacion të mundshëm pasi lidhur me atë çfarë ka ndodhur në mënyrë që të japim opinionin ton. Do të ketë një mënyrë të re votimi. Dhe do të jetë edhe sfidë për votuesit, patjetër që do ta shohin nga afër këtë çështje. Patjetër që informacioni për votuesit do të ketë një program të veçantë për të mësuar lidhur me këtë, për të mësuar për votimin dhe si duhet të votohet. Në fakt është pak herët për të dalë në përfundime, megjithatë faleminderit që ngritët këto shqetësime dhe patjetër që do të merren në konsiderat. Thank you very much indeed. Faleminderit. Now we'll move on to, I'm sorry, I'm going to completely get your name wrong here, to Avin Koki? Please, go ahead. Dëgjohem? Besoj se dëgjohem tashmë. Kemi parë disa përplasje ndërmjet simpatizantëve të partive politike në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Misioni i Odirit, misioni i vëzhgimit do të përqendrohet kryesisht në zonat e zhvilluara urbane apo dhe në këto zona problematike që mund konsiderohen të nxehta, siç ishte përplasja e para pak ditëve më parë në Elbasan, ku simpatizantë të qeverisë dhe të opozitës u përleshën ndërmjet tyre. Thank you. You noted probably that at the beginning I said with the 24 long-term observers, also very experienced international experts in many cases, të cilët kanë shumë eksperiencë në raste të ndryshme, kemi njerëz të ndryshëm të cilët do të jenë në terren dhe do të merren me çdo çështje, me çdo problematikë që mund të dalë përpara, do të jemi kudo. Vendet e nxehta nuk i dim ende, por do të jemi të vendosur kudo. Capital of the region, but they will be covering and going out and covering that region and visiting remote places. So please be assured that we are quite capable of seeing and witnessing things. Do të jemi në gjendje të shohim gjithçka. Do të jemi vetëm në Tiranë, por do të jemi kudo që do të jetë mundur. Dhe mua do të më pëlqente të bëja disa udhëtime në kuadër të kësaj. Do të jemi, shpresoj, kudo ku të ketë veprim. Thank you very much indeed. I don't see any further hands raised. Are there any other questions? A ka pyetje të tjera sepse nuk po shoh duar të ngritura? So, Ora News, please, go ahead. Nga Ora News. Përshëndetje, Fiorella Beleshi, Ora News. Një pyetje për ambasadoren, dua t'ju pyes, dje keni zhvilluar takim me komisionerin shtetëror dhe nën komisionerin shtetërore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe një shqetësim që është ngritur si nga partitë politike ashtu edhe nga elitë ndërkombëtare ka të bëjë me integritetin e figurave dhe kandidatëve që do të marrin pjesë në zgjedhje. Diskutuat këtë fakt me zotin Celibashi, pasi si partitë politike ashtu dhe elitë ndërkombëtare kanë përmendur emër dhe mbiemër disa prej kandidatëve që të mos regjistrohen në zgjedhjet
e 25 prillit. Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me teknologjinë e cila është njërisi në zgjedhjet e 25 prillit për Shqipërinë, pasi të gjitha qendrat e votimit do të jenë të pajisura me një pajisje për që të bëjë të mundur identifikimin elektronik. Besoni që kjo do ta shmang manipulimin në zgjedhje? Faleminderit. Thank you. Yes, indeed. Yesterday I met with the state, with the commissioner and his deputy. But yesterday's meeting was very much an introductory takim prezantues, nuk na dha shumë informacion sa i përket procesit të regjistrimit të kandidatëve, por contacts within the organization, and I expect that both my election expert, shpresoj që ekspertët e zgjedhjeve të mi dhe ekspertët e teknologjisë të jenë në bashkëpunim të afërt me Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. To us already we had, before we deployed this mission here earlier in the year, we had as a standard procedure something we call a needs assessment mission. Kemi pasur edhe një mision vlerësimi, kemi pasur mundësinë të flasim me shumë përfaqësues. So, as I said, yesterday's meeting was more of a courtesy. Ashtu sikur se thash, edhe më parë, më tepër ishte një takim prezantues për të njohur njëri tjetrin dhe për të vendosur metodën se si do të bashkëpunojnë pra Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve me OSBE-n, sa i përket procesit të identifikimit dhe teknologjisë. But on the other hand, does not discourage people from voting. Kjo është më tepër për të mirë të këtij procesi dhe jo të dekurajojmë votuesit. Ju siguroj që ekspertët e mi do ta shohin edhe këtë, do të shohin çdo pajisje të procesit. Janë ekspertë të cilët kanë pasur eksperiencë edhe në vende të tjera siç është Estonia, prandaj në kuadër të kësaj dua t'ju them që kemi ekspertë shumë të mirë të cilët do të merren me çështje të tilla, pra me çështje të teknologjisë, të cilët do të jenë aty për të ndihmuar, por mbi të gjitha kjo do të shihet ditën e votimit se si do të funksionojë dhe se sa bashkëpunues do të jemi në këtë pikë. We cannot make any preemptive conclusions or remarks. So I'm always sorry to say we have to wait and see, but that's the whole process of observation. Do të presim se çfarë do të ndodhë dhe pastaj ne do t'ju themi gjithçka në raportet tona. Thank you very much. We have one more question from Lazar Semini. Please go ahead. Am I heard? Yes. Thank you. Ndëgjom? Mr. Ambassador, of course you have come yesterday and Zënja ambasadore, keni ardhur but the electoral process in Albania has been going on for some time now. Por procesi zgjedhor, përgatitjet kanë filluar më përpara. Keni ndonjë opinion paraprak se si janë përgatitjet deri më tani në Shqipëri? A keni ndonjë thirrje që duhet në t'i bëni autoriteteve shqiptare apo votuesve? Let's say kind of technicality, how many temporary observers there will be? Dhe diçka rreth të vëzhguesve se sa do të jenë, të lutem. Dua t'ju them sërish. Janë 15 komisioner, e dim se si janë zhvilluar zgjedhjet në kaluara. Ky vend është ky vit është unik sepse do të përballem me sfida. But of course we are conducting an observation and you are having vëzhgimet tona dhe janë zgjedhje që do të zhvillohen në pandemi, patjetër që kanë impakt në
në zgjedhje. The needs assessment mission that was carried out is exactly what it is in the title. It is an assessment of how many people we should deploy and what should be the key areas of interest. And if you are interested in reading that, it actually is up on the ODIHR website. Interes të dini rreth vlerësimeve tona parabrake, patjetër që mund t'i lexoni në ato çfarë kemi publikuar, ato pra çfarë janë bërë publike. Short-term observers, and this is something that we have had, like we have on many other missions in the past year, had to modify. Patjetër që kemi literally today, bërë modifikime. 200 or so short-term observers coming from the kemi një numër të lartë vëzhguesish që vijnë nga vende të ndryshme, which is not just here in Albania but also in their countries. Kemi një situatë problematike pasi bëhet fjalë për situatën e koronavirusit, kushtet që na kufizojnë. That said, we will be joined, as I mentioned, on election day by parliamentarians from both the OSCE Parliamentary Assembly and the Parliamentary Assembly of the Council of Europe. I don't have final figures on how many there will be. Nuk kam shifrat eksakte se sa do të jenë vëzhgues parlamentar, por do të jenë pjesë e misionit ton. Do të kemi përfaqësues në terren. Sa I përket zgjedhjes, procesit parazgjedhore, mjedisi I mediave, regjistrimet e kandidatëve. So in many ways it's business as usual, but COVID unfortunately it does require a certain degree of elasticity in how we approach these missions, but I'm still confident that at the end of the day we will be able to provide you with credible, accurate and fair assessment. Në fund do t'ju japim një vlerësim pra final me të detajuar sa I përket edhe procesit zgjedhor. We have time for one or two more questions. Kemi kohë edhe për një apo dy pyetje. Ergis Gjençaj, please go ahead. Ergis Gjençaj. Përshëndetje zonja ambasadore. Në raportin përfundimtar të ODIHR-it për zgjedhjet parlamentare të 2017-s është theksuar edhe fenomeni I shitblerjes së votës. Në këtë proces vëzhgimi të këtyre zgjedhjeve të 25 prillit, sa do të jenë të fokusuar vëzhguesit tuaj për këtë fenomen? Faleminderit. I'm glad somebody reads our final reports. It's always encouraging that you have looked at it. Any kind of interference with the voters' ability to cast their vote freely without pressure or interference, of course, is always an area we focus on. This is not a unique Albanian situation. As I said, the same standards, the same methodology applies everywhere. If this has been a problem in the past, of course, it will be something that will be looked at closely this time around in 2021. So to answer your question, yes, as normal, we will look at any attempts to unduly or unfairly influence the vote according to our standard methodology, anything that is a breach of both domestic law and international standards and OSCE commitments. Thank you. Thank you very much indeed. I don't see any more questions, which is very good timing because we have just about run out of time. So if there's nothing else, nëse nuk ka gjë tjetër për të shtuar, we do have a press release on the opening of the do të kemi një deklarat. Do të lëshojmë një deklarat shtypi. Nobody is there in person at the press conference. We don't have any printed copies, but it has now been published in both the English and Albanian on the ODIHR website. Të printuara, por gjithçka është në faqen tonë si në gjuhën angleze ashtu edhe në shqip.
Unë do t'ju dërgoj linkun, do të ketë edhe raporte të tjera, unë do të kemi konferencë për shtyp pas zgjedhjeve. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku në vim, nderuar shikues, kemi ndjekur së bashku konferencën e OSBE Odirit me rastin e hapjes zyrtare të misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve.